Sot deshta me fol pak për ushtrimet, cilat unë i kom bo për me hup 45 kg për 6 muaj. Më herët e kom postu edhe dietën, çka me hongër, çka me pi, çfarë suplemente me i marr, kështu që shkoni këshirni edhe ato video dhe vazhdoj me ushtrimet. E për ushtrime janë nisim 3 sets preacher curls, ka 10 reps, jo hajgare, ushtrimet janë shumë thjeshta, duhet me mri mi bo deri 10.000 hapa në ditë, ecje. Po çdo me thonë janë nis me njerë me 10.000, janë nisi me 3.000, 4.000, ka dhe ka dale tu i shtu edhe mrina deri në 10.000. E ju bëjeni follow faqen, a vazhdojmë me ma shumë tips and tricks dhe shihemi në video të ardhshme. Sot deshta me fol pak për ushtrimet, cilat unë i kom bo për me hup 45 kg për 6 muaj. Më herët e kom postu edhe dietën, çka me hongër, çka me pi, çfarë suplemente me i marr, kështu që shkoni këshirni edhe ato video dhe vazhdoj me ushtrimet. E për ushtrime janë nisim 3 sets preacher curls, ka 10 reps, jo hajgare, ushtrimet janë shumë thjeshta, duhet me mri mi bo deri 10.000 hapa në ditë, ecje. Po çdo me thonë janë nis me njerë me 10.000, janë nisi me 3.000, 4.000, ka dhe ka dale tu i shtu edhe mrina deri në 10.000. E ju bëjeni follow faqen, a vazhdojmë me ma shumë tips and tricks dhe shihemi në video të ardhshme.